E Dretik Lalla nuk është i vetmi zyrtar shqiptar që u shpallur në ngrata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Departamenti Amerikan i Shtetit i kontaktuar nga Klan Plus tregohet mjaft diskret në përmendjen e emrave, por nuk mohon faktin që të tjerë zyrtarëve të lartë, përfshirë dhe politikan, në mënyrë private u është mohuar hyrja në SBA. Seksioni 70-31 përfshin një dispozit që kërkon që Departamenti i Shtetit të caktojë publikisht ose privatisht individin si të papërshtatshëm për të hyrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky autoritet ka hyrë në fuqi që nga viti 2008. Ky është emërtimi i parë publik i një individi të caktuar sipas seksionit 70-31. Departamenti i Shtetit nëpërmjet zëdhënëses nuk komenton faktin nëse bllokimi i zotit Lalla për të futur në SBA të ketë lidhje me konfliktin e pretenduar prej tij me ambasadorin Lu për çështjen e bankës Petroleum, por në përgjigje të interesit të Klan Plus, da pohon se në adresë Lallës ka prova të forta për korrupsion. Sekretari i Shtetit ka informacion të besueshëm se zoti Lalla ka qenë i përfshirë në korrupsion të rëndësishëm gjatë qëndrimit të tij në detyrë si prokuror i përgjithshëm i Shqipërisë. Ndërkaq SBA vazhdon të inkurajojë zbatimin e reformës në drejtësi.